Në teatrin kamertar të kolegjit AB u shfaq premiera e komedis Profesor Jam Talent në regjinë Luan Dakës, që njëkohësisht u bë pjesë shfaqjes edhe në rolin e aktorit. Çka ka të përbashkët? Aktrimi me futballe, me doni... Plu, ka shumë lidhje, plu! Hapja filloi si bashkëbisedim mes profesorit dhe një vajze, që për herë të parë ishte pjesë audicionit për në botën e aktrimit. Kum pas një rol që është më shumë ka jo qytetar, do më thonë asi që e don një djale dhe nuk shyrë kërkën tjetër, është asi që, do më thonë, kur fokusot me dash diçka, ka qef me bot gjithçka për to, do më thonë ajo e don shumë Lunin, këtë rast të personajën që e kum kryon, edhe vjen edhe në audicion mu bo aktore, se Luni don aktoret, Luni ngën MC Creation, ngën ato, do më thonë, krit senet i bën, qka ka qef Luni. Do më thonë, nuk kam pak shtir fillim për me hin rol, se diçka pak ma ndryshë që kum bo deri tash, po prap ka dollë diçka shumë e mirë, po besoj. Do më thonë, ka qenë pak ma e fështirë, po tani me prova edhe kum fillu ma shumë të e bo ma për veti, të e bo personajin halje ma mirë, tash besoj që edhe repriza bo të halje ma mirë. Me 7 aktor pjesmarës, komedia solli në jetë karaktere shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Nuk është nështë edhe qatë shumë problem përshka këtë gjitha fjallëve që i kemi të gjajsh për Shqip edhe italisht, po normal me procesin e ullumtimit të personajëve, të personave që flasin italisht dhe theksin e tyne, besoj që kum arrit deri me një farë masë se mi përvecu. Tash mbetet mu vlesu edhe prej publikut që ka qeni praneshëm në salë, duhet me pas se si e kanë prit ata, po djesia ka qeni mirë edhe për shtypja rreth komplet procesit edhe shfaqes përfundimtare. Në proces kur kam qeni përfshirë në role komike, e ka atë shkollën e vetë të vështirësisë, mirë po me prova, me komunikim të vazhdueshëm me regjisorin, me producentin, me kolegt, me udhëzimet, këshillat që t'japin, do më thonë se cili prej partnerve, prej bashkëpunëtorve në shfaqje, ta bojmë punën më të lehtë. Edhe mandej është edhe detyre e aktorit që me pa sa ma shumë ndoshta emisione, me pa shfaqje tjera të lujtuna, ku është përfshin edhe komedia në zhanet e veta që dalojnë njëna prej tjetrës, që në këtë mënyrë me arrit deri te ndërtimi një rolit ashtu si duhet. Besoj që kanë pëlqy, po do shta pritet në reprizat të rrodhës, në shta ato është një matëse ma mirë, një shkallë matëse ma mirë, janë edhe reprizat edhe aty besoj që duhet me po dhe në fundë se si përshkon procesin. Improvizimet, imitimet, kostumet e veçanta e këndimet nga ana aktorve sollën plot të qeshura në publik për 2 orë radhazi. Mbyt një qikë në shtap pak ma të lasë drumë se normal. Edhe kove të fundit krejt videot e krejt gjana që po bonë në TikTok e këto fotot e femrave me efekte me këto e kom shti pak ma shumë që si sene. Po menoj që është trend edhe pak mi kalzu edhe do senet voglat këshia që po bonë. E po, kogja si shumë edhe prova, profesorim ka thonë kur del aty mu zga bo me fol diçka që shiki zakon, po ne kom thonë pra po profa nuk e mur bash nuk e mur keq, edhe po, shtoj, me publik kom qef me komuniku, kom qef me fol, është ndjenje mirë, edhe për mu është që kjo shfaqje është që unë jem këthy në shtan teatr, se në më thonë një kod të i për gjatë nuk kom marë pjesë në teatr, edhe po ta një ndjenje të i për të mirë, edhe shumë ekstremu një va mirë. Për mirë o pritë se ishën gjana që njërzit i dinë edhe i shonjë gjithë dit, edhe tash në repriza premtoj që do të atë proj edhe ma shumë. Nisha, onë t'i kusht nisha, hajtë nga të njërë. I zbjeti nune e kom pru. Se po dhe prita, kriti gore. A mundu me dhonë maksimumin për publikon, edhe të premjera pak e ka atë presionin e tremen pak matë modër sa në për repriza. Rullim ka qenë, mëj me thoni, dy fesh, dhe mon nuk jam mon, kom ardhe e kom pru një shok temi në audicion, a i në qatë moment ka qëllu në telefon, edhe jom hion e e kom kry.
edhe jëmë prezentu i papregadit, po po të bon. Po reflektoj mirë në publik, e pritën mirë publiku, shpesë që e në knoqë. Normal është pak i rëndë, se nuk je vetja në një dvynë pak ku më koncentru, si me thonë tash që i ndrënë personajet, po me pruva këtu, me proces pruva, arrijen. Kështu që kemi bo pruva, vazhdimisht me prufën Luan Doka, edhe e kena arrit qëto që mujtet me posante. Komedia vazhdon të jetë pjesë e teatrit tash e 7 vite, andaj rolet e aktorve, tash më janë bërë pjesë shumë rëndësishme për ta. Punu me Artën gjithmonë, i kena shumë shoqe që kemi luajtur bashkë, edhe talenti janë pjesë individuale, po që gradualisht të punu bashkë, jo reprizë mas reprizë, ka dalë i kena shkri dhe kena shti pjesë njëni tjetërit, në ushtrimit njëni tjetërit. Po mënoj shvaqja, sot kemi pas kolegë tri, për neve u koni shvaqja që e kemi luajt për 1500 herë nështa, dhe po besoj që kena bo pak përvojnë në këtë drejtim për këtë shvaqja, dhe për qëtë punë, po mënoj është knaci me lujtë martën, se herë në pashtë, dhe herë në 500-600, s'po di, kena hup tash mi numru, s'pi numruj mo. Njejtë edhe për mu me punu me Valin, jo që e kam burë, po po flasë si partner, është te për i mirë, edhe kure ki një partner të mirë në skenë, është shumë e letë që të shka. Pas, edhe kam rolin e ta në shtupisë, që 7 vjetë, për shkak se ka pas sukses roli edhe publiku e ka ndash shumë edhe në këtë shvaqin tash me ardhin e kolegve të ri nuk kemi tentu me ndru diçka po e kemi muajt pjesën që e kemi pas që sa vite është një fjallë që thuat never change a running system abden diçka që pëlqeje diçka që është e mirë vazhdimisht kemi thonë okej pëse me ndru për me hinë në rallë s'po di këtë bëndë në prova bëndë shumë prova, bëndë shumë analiza bëndë shumë tentime, mishti publikun me keshë dhe gradualisht e përmison vetën desë o dikure, formëson personajën sa që dhimit edhe me shtu diqka apo me hek diqka. Punu dikon një muje gjysë për këtë shfaqje, mati kuj kemi majtë provat para 7 vjetëve. Kemi provu shumë sene edhe se cili normal që e ka gjetë vetën të njoni personajë që kemi prezentu. Roli që unë e luj është roli i Trëndelinës, është një qikë që menon që pekall, nështë ta e patë dhe vetë, po edhe e kam, nuk po di, është rëllë shumë i lezatëshëm, edhe u shkrimo që 7 vjetë, që 7 vjetë unë knoshna të e lujtë këtë personajë. Suksesi i profesor Jam Talent do vijoj edhe me reprizat e arshme që do jipën e të ardhme në hapsira tjera teatrale.